Ndarja mes dy Koreve është aq e madhe sa dy vendet nuk mund t'i afrojë as festa e Krishtlindjeve. Përkundrazi, qeveria e Seulit autorizoi disa grupe fetare të vendosnin në kufirin me veriun një kullë vrojtimi një rrjet metali 29 metra të lartë, të zbukuruar si pemë Krishtlindjesh. Pema do të vendoset në kufirin me fqinjin verior, pavarësisht se Penjani ka paralajmëruar për pasoja të paparashikueshme. Ministri i Mbrojtjes së Seulit miratoi kërkesën e grupeve për ngritjen e kullës metalike në formë peme të zbukuruar me drita. Në një kod rushtarake 3 km larg kufirit. Ne dham leje në emër të lirisë së shprehjes dhe lirisë së feve, tha një zëdhënës i ministrisë, që sqaroi se pema do të mbrohet nga çdo sulm dhe do të qëndrojë ndriçuar për 2 javë. Leja është dhënë edhe për 2 pemë të tjera krishtlindjesh të grupeve të krishtera në pjesë të tjera të kufirit. Penjani e ka cilësuar projektin një tentativë për luftë psikologjike kundër veriut dhe ka kërcënuar se do të nisë sulmet nëse dritat e pemës ndizen më 23 dhjetor. Seuli kishte bërë traditë deri në vitin 2003. Që ndriçonte nga një pemë të tillë në kufi. Tradita u ndërprer për shkak të mosmarrveshjeve mes dy vendeve. Megjithatë, një kullë vrojtimi e zbukuruar si pemë u ndriçua krishtlindjet e shkuara, pavarësisht tensionit mes dy vendeve.